Strom? Hier, guck mal, was er wirklich gemacht hat. Hier riecht er aber. Nein, ja. So. Mehr kommen. Ich kann nicht. Da kommen wir nicht. Ich kann jetzt schon die Menschen. Spät, ja. Ich bin ja noch. Ich habe den Krieg. Ich habe den Krieg. Odjeli. Čekaj, ne očajem, ako čekaj svi naravno. Pa ne govava. Čekaj, ne očajem. Pa ne govano. Pa kuj ti ga daš puno tema? Pa ti tu ke genua? Jel, kam tem tom? Pa ku? Pa kjerda, pa pa da oni njeri tjera, gom. Por të kujishe ti me karotë? Ta, ta, amin e për gomë dhe. Njëra, ma për që ka hekë? Po mi më të kush dhele dhe, për ta jabën gomë, gjithë, që të dhe? Dhe, mas ka e, dhe... Që më bërë pas në? Jo më të më të shi e rëmër dhe. Një një dhe me gomë dhe. Kisa lëni njëri tjetër dhe. Gomë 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 dhe. Ja, ja, ti çuna me gjithë. Ja, ka bën ai libër shtëpi e bevetë. Po djali shumë për kjati. Qa shumë për kjati? Kuj mora të kjati? E blera. Kuj mora, man? E blera, po, e blera njani. Ja, goma e me, që të beshiti, ma, gomen të e me? Sole, kërë 30 sekunda merë vetë ti edhe shkoven atje. E, unë s'ko më gomu, për kuk time s'ko më gomu. Kuj mora për pysë dhe jere? E blera njani. Pa, mu të bojnë gomu kush, pa, ka burë nani, pa, mere, mere. Mere vetë, mere vetë, mere vetë. Mere vetë. Ma, kush ta bletë ju merë që e vetë, për 10 sekunda du, me, se, shpet, mere, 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 nuk shkojnë me vjell këshillin dheri tu, shkojnë me vjell mu. Barat këshillin është i ka vjell. Edhe lek ka vjell edhe vnerë për nërë. Gjithë festival vjell mu. Ku shkaj që i marë? Ku a gomë? Si ka përtu, si përtoj, nuk e mua ta që përtoj. Unë po pëj thash jeni dhe marë e marë. Unë po pëj thash jeni dhe marë e marë. Unë po pëj thash jeni dhe marë e marë. Kam përtu. Kur kam pas? Ku shka kënë të vëllit që kam pas? Apo ti kur? Nuk du mu marë marë kundi. Ne, ne, se kam halë të njërë. Si e të bërë? Kërë të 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 që regjia jonë dhe stafi jonë i vëtin në kurth. Një natë loshme. Shumë loshme. Paulin Selimi, shpresë a jysi. Ndërkohë këtojme dhe regjizorin Arjan Tuliqi. Dhe direktorja ekzekutive e agjensis Buna 1. Këtojme dhe regjizorin Arjan Tuliqi. Një mama. Arjanin do tjetë të qmimin e tretë që ka veshë shumë bukur. Me kostum tri. Me kostum tri. Dhe pa prisja që të... Mikrofonit, lutem. Do të kisha knacin përmendin stilistin e mirë njohur Ajet Abdullaj, përshëndes. Qa koincidence, sepse dhe unë do doja ta përshëndesja, sepse unë jam i veshur po nga i njëti stilist. No, stilisti Ajet Abdullaj ka veshti? Po. Një gjë më e njësë, nuk ka rëndësi kush dvesh, ka rëndësi kush dzhvesh. Falunderit. Kena një kuvë këto. Unë do të tëftoj... Me gjitha të me gjitha, po, kemi një kupë që të cilën meriton... Arjan Tuliqi që derdhe dje si regjizor i kësaj... Dhe do të tëftoja, pare se me dhanë këte kupën... Ta... Do të tëftoja për një kupë për kamra ma sinqert... Ta... është vlerësimi imi... Ta... Kolegin ti me Silvana Brace... Ta... Atë kupë e kini juve... Më falni,
Por doni mund t'i dhuroni kupën në stilin tuaj. Bravo. E jashtë zakonshme, ja dhe Arian. Kishtë të vlerësimi për regjizorin ton, i cili ka bërë një punë të palodhshme, së bashku me agjensin Buna 1. E patë edhe kostumin i ri.